E ftuara e radhës është një ndër personazhet që e shikoni shumë shpesh në Tring, sigurisht në një profil tjetër, në një profil pak më maskullor, por sot do të bëjmë disa gjëra femrash. Unë kam vënë re që tiparet e saj janë shumë të theksuara dhe kisha shumë dëshirë të bisedoja me të, sidomos për pjesën e konturit. Me mua sot është Eva Murati. Eva, si je? Si je, zemra? Të mora pak nga xhirimet e emisionit, se kam përshtypjen tani me këtë pjesën e Champions League-s është shumë e ngarkuar apo jo? Ja? Në fakt është shumë e vërtet, neve u kthyem pas pothuajse 2 muajsh pushim, pasi ishte është pjesa e rikuperimit të kampionatit, tani është faza 1 të tetave, faza me eliminim, kështu që me zë po presim, kemi marrë tamam ato një pjesë të magjisë, mund themi të Champions League-s, pasi të tilla janë ndeshjet. Okay, më kthesh shumë shifra që unë nuk po ulemi këtu flasim për gjëra që i kupton ne dy. Ja, është vërtet. Si fillim uri më njërë për emisionin. Faleminderit. Po e bëj qokën në shtëpinë e re, meqense jemi dhe komshie. Faleminderit shumë. Eva, unë e di që ti ke filluar të kuptosh pak më mirë futboll dhe pjesën e sporteve, por dua të di mbi Evën e Grimit, si ke marrëdhëniet me pjesën e make-upit? Për të në vërtetën, për pjesën e make-upit, unë kam filluar të ushtroj, mund të më tepër dorën, në basë hyrjes time në televizion. Televizioni ka një etikë, duhet kesh një grim të caktuar, nuk mund të kesh një grim tepër ekstravagant, në mënyrë që edhe të mos të tërheqë shumë vëmendjen, për atë që ka ti po fletë në fund të fundit. Kështu që jam përpjekur të qëndroj edhe unë edhe në lukun tim të përditshëm, një diçkaje të tillë. Unë dua të di si ndihesh ti në mesin e shumë meshkujve dhe mendon se ka një grim të caktuar për moderatoret e sportit? Në jetën time e kam ndier veten më mirë kur kam qenë rrethuar me meshkuj sesa me femra. Nuk e di pse mua në përgjithësi më pëlqen të jem e qetë. Kur jam rrethuar nga meshkuj në përgjithësisht më japin një farë qetësie, pasi sigurisht nëse ti nuk je një tip që do patjetër të jesh në qendër të vëmendjes, sigurisht ato të shohin me një sy tjetër. Aq më tepër unë më e vogla, askush nuk është të ndihesh keq. Përkundrazi ndihesh shumë mirë. Sa për grimin televiziv, në lidhje me prezantuesit sportive, mendoj se duhet jetë i thjesht deri diku, ajsa për të ndjerë mirë me vetë veten, por sigurisht jo që të tërheqi vëmendjen. Unë para pëlqej më te për madhjem ke zjedhur fix në temën e dur, në temën e konturit, pasi është pjesa që unë japë më te për vëmëndje, do thoja. Dhe sidomos ku ke një studio disi të erët, si që kam unë, ndoshta ta kjo pjesa konturit duhet jetë edhe më e theksuar se ç'duhet. Ma më vjen shumë mirë që je këtu edhe që mund të ndaj me ty disa nga truket e vogla që unë kam mësuar me kalimin e viteve, sigurisht për pjesën e konturit. Kështu që si mendon të kalojmë tek studioja dhe të fillojmë me truket. Jemi gati. Atëherë, duke qenë se do flasim për konturin, dua që ta fillojmë nga konturi krem, cili për mendimin tim është goxha i rëndësishëm sepse i jep atë efekti natyral edhe nëse nuk duam të vendosim pudër sipër. Është vërtet në fakt. Do fillojmë me produktin e goshit të konturit, është një ngjyrë konturi goxha e ftohtë. Do ta tregoj një herë tek unë, pastaj bëj. Okej. Atëherë, unë preferoj të bëj këtë lëvizjen e buzëve për të tërhequr mishin këtu, edhe të më tregoj atë hapsirën midis koskës edhe pjesës tjetër të fytyrës. Okay. Edhe krijoj një vis. Më pas mundohem që të bëj disa vija të vogla rreth fytyrës. Okej, okay, definitivisht kur unë bëj make-upin vet, nuk është kaq e komplikuar. Prandaj të thash shikoja një herë. Okej. Okay. Më pas dua të definoj pak hundën dhe preferoj që ta zvogloj atë, ta holloj pak dhe krijoj këto dy vijat anash, i zjas për poshtë dhe shumë pak tek maja e hundës. Por... Unë zakonisht i bije më shkurt, bëj vetëm treshen edhe ja, mos më të i mbyll më aq. Kur të rrani, më trego si e bën ti. Zakonisht një gjë që unë nuk e kam pas bërë më përpara, ka qenë konturimi i pjesës së flokëve, pjesës së kokës. Edhe mendoj që është ndoshta një ndër gjërat më të rëndësishme sepse duket edhe flokët duket sikur janë më shumë, sikur e ke më të mbushur. Një truk shumë i mirë për pjesën e rrënjëve të flokëve është të përdorim produktin pudër që përdorim për vetulla, ta përdorim tek rrënja e flokëve. Më pas do të aplikojmë kremin pudër. Unë ta marrësh dhe ti tënden. Unë do të aplikoj Maybelline Fit Me. Ti ke zgjedhur? Unë kam marrë L'Oreal True Match. Dhe këtë produktin do ta aplikojmë në zonat ku nuk ka
kontur. Unë preferoj fillimisht ta përhap me gisht për të mos ndikuar te konturi. Unë po përhap tani të dy produktet, por kur përhapim produktet njëkohësisht duhet të kemi shumë kujdes që pjesën e konturit të faqeve ta ngrëm për lart. Pra, jo ta zbresim poshtë sepse ndryshe do na zgjerohet shumë fytyra. Ne po i shpërndajmë të dyja në të njëjtën kohë. Vetëm ngjitje për sipër. Harova duja hundën. Nuk besoj se ke nevojë gjithsesi. Faleminderit. Prandaj e feti. Tek pjesa e hundës, unë preferoj të marr një furçë relativisht pak më të vogël. Po ta shikosh tek pjesa e treshit, nëse të bëjmë me vijat ndërprerja, do të shikoje që kur ta përhapje produktin, i gjithë produktit do të ishte shumë lehtë i sfumuar, se në vendet ku nuk do kishe përhapur produkt, do shkonte produkti i vijës, më kupton? Përsa, nëse e vendosë vijën pa ndërprerje, produkti ikën në përfurç ose brënda flonkve. Ok, pra jo më në formë treshe, por në formë të gelje, po dhe shuaj më të. Nësa tek hunda, unë preferoj ta sfumaj në një furç fumua e së sysh. Edhe preferoj që ta ngrë produktin deri në fillimin e vetullës. Atë kam përshtypjen se duke përhapur produktin të ka marrë pak hark, mund ta rregullojmë këtë vetëm me pak krem pudër. Po, besoj se duke i rënë për sipër. Po, edhe ta vendosësh drejt kremin pudër. Okej. Ok, tani me dhe se jemi gati të kalim tek syt, ne kemi menduar që të bëjmë një look për pasdite. Duke qënë se ne duham të dalim pastaj, edhe nuk duham që të dukemi shumë të egzageruara. Pra, një look... drek ose dark, mund të jemi me shoqet si fillim dhe pastaj në klap. Pa. Fillojmë me korektimin e pjesës së syve. Shoqet disa nga beauty bloggers në fillim bëjnë në syt, pastaj vendosin fondotinën. Nërsa disa të kundër tënë. Unë personalisht bëj njërë sytë, sepse nuk dua të bëhem pisë, ose të pjesa e radhëve por syve, dhe pasta konturin e lipur në fund fare. Kur funksionon me kremra, duhet të aplikojmë gjithmonë kremin kontur kur vendosim kremin pudër. Në këtë moment, ne dënë të demonstronim fillimisht pjesën e konturit dhe më pas të kalonim të kësyt dhe të make-upit. Me qënëse kërë fjallë e ditë sot me ishte konturit. Por, prandaj edhe lam pjesën e korektimit të poshtë syve bosh, në mënyrë që të gjithë plura që bjen poshtë mund të fshim pas një problem. Të sugjeroj një primer sysh, i cili do të neutralizoj të gjithë venat që ke dhe pigmentimin që sjellin ato te kapaku i syve. Është produkti i Gosh, Eye Primer. Dhe gjithashtu, unë kam marrë Gosh Lift and Highlight. Të dyja kanë të njëjtin koncept. Kjo të ndihmon shumë edhe për jetëgjatësinë e produkteve që do të vendosim tek syri. Po, është shumë e vërtetë. Unë më përpara nuk e kam ditur vlerën e madhe që ka patur primeri. Për ta vendosur në vend, do të marr nga paleta Wet n Wild Contouring Palette Mega Glow, këtë ngjyrën e bananës, sepse Eva, gjithmonë pasi vendosim një produkt duhet ta thajmë sigurisht. Duhet ta vendosim në vend me një pudër. Mund ta marrësh edhe ti. Mund ta përdorësh në të njëjtën furçë, nuk është problem. Duke qenë se jemi të dyja të veshura me këto ngjyra romantike, mendova që të bashkojmë paletën e Goshit To Party in London me paletën tjetër Too Cool to Be in Copenhagen. Oh. Më thënë, ka këto ngjyra të... Dy qytete, mjaft interesante. Ka këto ngjyra të kafe, edhe gjithashtu ngjyra romantike që janë roza edhe... Që tani ja kam vënë syrin këti goldit. Mund ta përdorësh. Unë zakonisht filloj me një ngjyrë tranzicioni gjithmonë. Dhe përdor gjithmonë ngjyrën e konturit të fytyrës. Në këtë rast, nga paleta e Wet n Wild Mega Glow. Po qa sfumuese. Me një furë sfumuese, unë aplikoj këtë produkt nga fundi i syrit dhe në fillimin e ti në mesin e kapakut të syrit dhe kockës së vetullës. Okej. Më thënë, aty ku e shikon që është një tunel i vogël, mund të fusësh furçën edhe të aplikosh produktin.
Ndërkohë që ti vazhdon me tranzicionin, unë po aplikoj këtë ngjyrën kafe të paletës Copenhagenit në pjesën e jashtme të syrit. Unë do të aplikoj tani këtë rozën në paletën tjetër. Mendoj se do jetë një gjë shumë interesante për të provuar. Po këto rastet kur merje produkte make-upi fshehur azi në shkollë, i ke pasur? Nuk e patur parasysh në televizion ditëror, ta mbash grimin me orë shumë të gjata, përpiqesha që të paktën në shkollë të mos vendosja fare make-up. Cili ka qenë emisioni që ke dashur gjithmonë të prezantosh, që do akoma të prezantosh mbas? Po besoj se spektaklet e mëdha, ato më pëlqejnë më tepër. Varet edhe se si është situata në cilën ti ndihesh momentalisht. Unë për shembull jam champion tani dhe ndihem shumë mirë sepse më le shumë kohë të bëj edhe gjëra të tjera. Unë momentalisht jam duke xhiruar edhe një film. Filmin, po e di, më vërtet. Unë do aplikoj këtë tonin Leila. Ta aplikoj në gjithë kapakun e syrit për ta errësuar pak. Okej, unë në fakt po filloj me xixat tashmë. Fillo. Tani mendoj se kam mbaruar me pjesën e syve, do t'i rikthehem pas pak. Dua të filloj me vetullat. Nuk e di, ke problemin e aplikimit të vetullave apo jo, mendoj se je mirë? Mendoj se me vetullat jam goxha mirë. Për të thënë vërtetën, unë nuk e kam prekur kurrë vetullën time. Vetëm e kam pastruar nga poshtë. Pak. Gjithmonë vetë, asnjë nuk kam lënë një ritma preki vetullën. Unë ta aplikoj këtë produktin e L'Oréalit Brow Artist. Është një produkt shumë i mirë sepse ka shumë pigment, por gjithashtu nuk të lejon që ta egzagjerosh vetullën, sepse unë preferoj që ti mbaj vetulla sa më natyrale. Bua që vetulla ti vendos në vend, që të mos lëvizin gjatë gjithë ditës. Dhe këtë gjithë të bëjmë me Maybelline Brow Precise. Ka, është një mbushës me fibra, i cili ka edhe pak shkëllqim, dhe i bën ato fjetë e vetullave që kemi të jenë pak më 3D. Okej, Eva, barove me vetullat? Okej, nëse vetullat janë gati, do të pak punë të kësyt. Okej, po presë që të mbarosh. Okej. Okej, tani je gati që të kalim të korektori? Kaloj me njëherë. Produkti që du të përdorë është i Wet n Wild, Photo Focus, është 2 tone më i hapër si fytyra ime, a i besë se është produkti i duhur për ty, sepse është pak më i errët se i ime. Do ta aplikoj në formë tre këndore. Cruelty free, sepse ne i duam kafshët. Po. Unë aplikova këtë korektorin edhe në majën e hundës, në fillimin e ballit edhe gjithashtu shumë pak edhe në mjekër. Mundohu që t'i gjuash fytyrës me spongjin, me sfungjerin dhe jo ta tërheqësh sepse në këtë mënyrë tërheq produktin dhe nuk e vendos në vend. Shikon? Ah, okay. Shpëtova jetën. Ja një tip që do ta mbaj mend. Jemi gati që të kalim tek vendosja në vend e pjesës së korektorit edhe gjithashtu konturimi pak më i egzagjeruar me pjesën e pudrës. Tërë do të përdorim këtë paletën Megal Glow, e cila ka edhe pjesën e korektorit pudrë edhe gjithashtu pjesën e konturit, që i kemi të dyja në një. Zakonisht sugjeroj që të përdoren produkte me ngjyrë bananeje për pjesën e poshtme të syrit, nëse nuk do përdorësh transparenter, sepse ngjyra e bananes fillon edhe e hap edhe më shumë. Më pas do të kalem tek konturi. Duhet të heqim gjithmonë aksesin duke e tundur. Dhe aplikojmë produktin pudër në zonën ku kemi aplikuar edhe krem. Gjithmonë vetëm në vendet ku kemi përdorur konturin krem. Do të aplikojmë rimelin. Rimeli që do të aplikoj është nga Maybelline Sensational. Ani me zërë po presë të bëjmë buzët. Unë mendoj që fillimisht të aplikojmë highlighterin dhe më pas të kalim tek buzët.
Highlighter që të përdorim është nga paleta e Wet n Wildit Comfort Zone, është i preferuar im. Unë marr produktin dhe aplikoj në kockën e mozës dhe ngres shumë pak lart për të krijuar këtë harkun në formë L-ja. Tani do të vendosim produktin e fundit. Do të vendosim produktin tek buzët. Unë dua të aplikoj këtë rozën e hapur. Nuk e di për ty çfarë të pëlqen këtu. Ups, ndoshta kjo. Po, është një nudh shumë i bukur. Roza që kam vendosur që të përdor është nga Gosh Liquid Matte Lips. Ndërsa unë zgjodha Vivid Matte Liquid nga Maybelline New York. Produkti tjetër që duhet vendos në buzë për ta hapur pak më shumë këtë ngjyrën është nga Maybelline Superstay numër 10. E vendos shumë pak në qendër dhe e përhap me gisht. Ti mendove se ky ishte hapi i fundit, por jo. Por jo, kemi dhe 32 hapa të tjerë. Jo, kemi dhe një hap të fundit, i cili është fiksuesi, për të vendosur çdo gjë në vend dhe në mënyrë që luku jonë të zgjasë gjatë gjithë ditës, dhe gjithashtu këto putra që kemi vendosur të jenë pak më natyrale, gjithmonë përdorim një fiksues. Fiksuesi që përdorim është nga Gosh Prime Set. Okej, mendoj se mbaruam. Nuk e di të pëlqen, mësove diçka të re tek truket e konturit? Atëherë, si fillim të truket e konturit është që e bëm nga fillimi dhe me te gel. Pa. Ashtu siç e tham, asnjëherë vije plot. Ajo është diçka që do ta mbaj mend dhe sigurisht spongji jo me tërheqje, por edhe i lagur. Edhe i lagur, gjithmonë i lagur, e vërtet. Eva, unë të falenderoj shumë që ishe këtu me mua, u kënaqja shumë, edhe shpresoj që ti jesh kënaqur edhe ti bashkë me mua. Do të shikoj besoj këtu në korridoret e Tringut. Në Tring, patjetër që do të takohemi, sepse tashmë jemi komshie. Do të bekoj pak për studion e re? Po. Këto ishin dy lukët që vendosëm të krijonim për ju sot. Bashkë do shihemi javën tjetër. Mirupafshim. Sara's Makeup mundësohet nga Well.